Unë jam pozitiv prapa, vlla, qa të bëj unë? Qa të bëj, vlla? Plasi trapi mua, Flori, oficial, qa thot kyli, ujku, shijakut, i Durrësit, plasi trapi. Kush ka fut Flori, thot ky me sa lek të ka dhënë, thot. Kote më kapën krizat. Kush të ka fut me sa Flori, sa lek të kanë dhënë. Pse qa është Flori në presidentere? Po i ka e pallosh. Ke lënë nam dje, thot. Kush të ka mërzit, o psikologu? Prita i të beturin nëse kemi një plerë këtu. Medi Seni nisi Luanin ja çoj të kebe Romës. I ka gjujt kebe Romës. Me 10 polica u kapa sot grushta çuna. Ti tu flejt në rrugë thot ky. As like s'bëni, nuk keni turp e çuna. I bëni ujkut, shijakut, cërrikut, që janë ata plerat. S'bëni mua vlla like 700 like turpi botës. 700 like o çuna. Shumë që nga vrarë, qa të bëja vlla? O ama. Po këta janë të fortë të internet a që rinë. E shesi të bie fama, thot ky. Ik mar bar bon lepurush muti të bie fama. Ç'neu ti me muare? O çuna pat ju ça ndodhi mbram mua? Ti Megi pe gjeti ça ndodhi mbram mua? Sa polica ishin që më rranë? E sa se gjashtë i pash unë vlla. Do më rruj lesht Flori mua. Të vi Flori ku ti doj trapi. Na qa trapi me këtë Florin e bëtë. Qa është Flori e vari ka. Na rrojtë trapin Flori, Flori. Ma bëtë Flori. Qa është Flori e? Flori i zhabagji është dhe si pune ime. Rrinte pinte birra. Kur isha unë me katër buza, Flori rrinte pinte cigare atje lypte birra. Na qa trapi Flori. Qa Flori leshi Flori, barbon. Flori, Flori, na rrojtë trapin Flori, Flori. E bëtë Flori, surti, qa është Flori e? Një vari ka. Kur kisha unë nga 2000 euro ditë, Flori lypte e panine. Aman lugëm jepi panine, pallosh. Na rrojtë trapin Flori. Barbona muti, e bëtë Flori, surti, qa është Flori? Qa është Flori e? Një risi pune ime është. Një cop, halë gjiu atje. Qa në bëtë Flori, na rrojtë trapin Flori, Flori. Po ma bën Flori, zoti qa është Flori? Qa është Flori e vari? Ka vi Flori me mua. Tek për tek po më rrot trapi mu Flori, Flori. Na rrota trapi Flori, Flori. Na keni qartë. Nuk e shikoj për ka ngecë. Plasi trapi mu me qa është Flori, jem të rezidjere. Rrot trapi, unë jam lumo i fjerit, fjer, fjeri, ere, fjeri. Të thyen kokën lek sot, më rrut trapi mu qa thyen për leka, barbon. I ka re mbushu andej, morti di fame. Flori, Flori, na bën Flori. Qa është Flori, zhaba gjirë, rrina di sy lyp, pijanec muti, pinte birra atje nga mbjezim darkë. A rrujtë trapi, Flori. Ma bën Flori, sepse di qa. Oj Flori, Flori, na rrujtë trapin. Ma bën mua ujkun e cërrikut, qijakut, sikur s'di kush është. Një mbar bone i... Një... Zhapik a gji atje të kapë një zhapik. Na rrujtë Flori, Flori. Njerëz si pune ju juaj janë. Qa kanë shumë nga ty e nga mua? Asgjë s'kanë, do t'i ka, do t'i shkatroj. Nuk dele re, po s'dele qa të bëjon ty gala, i ka në lë rahat. Po i mi bën mua këta TikTok se kur janë mbretër. Po s'ka gjë njerëz janë si punë ime, si punë jote, njerëz. Njerëz, kur kishte lungua Benz, këta s'kishin bicikleta, er, pallosh. S'kishin bërë derën e shtëpisë. Jo, po flas realitetin. Pse shave Olsi thot ky. Shu ky barboni tjetër, se Olsi është njesh, është gango. Olsi se shaj, un kam inat çik me Medi Senin. Medi Seni ka gjujt kebe Romës 16 kem ka ik zari vlla. Si mos gjuaj mua Medi Seni gjuan kebe mbetorinës që më shau mua nga familja vlla. Nuk ka turp ai vlla. Medi Seni e çun e kish gjujt kebe Romës 16 ke, e di sa më ka ngel qefi apo jo? Si dhe mirë unë s'janë s'ma ndjen për njeriet. O malësor, qa ke vlla? Qa ke ti vlla? Qa ke ti vlla? Të hajde dalim tek për tek ku duash ti mes të fierit. Kush do në një dalim mes të fierit e mu te barinia? Ju që na sfidoni. Unë s'jam i fort vlla. Po unë ta kthej muhabetin me fjalë vlla, pa pa sherr. Se unë jam lungo. Pse bën kështu jam i stresuar se më rrahan policat, 7 polica. 7 polica unë vetëm si Tarzani. Më kanë thyer hundën, më kanë thyer hundën a vlla. Ça t'i bëj a vlla? Më kanë thyer hundën barbonat. Më morë dhe lek barbonat telefonin. Ka ik zari a vlla. Më vodhën telefoni policat. Më ka marrë dy telefona, kam ngel me një vlla dhe i tjetër. Më morë dhe lek barbona dhe kapelën tëra. I pa turp Medi që i gjun ati bravo tani më pëlqeve ti malsor na falni çuna jam i revoltuar po se shoh ka ngec o gala bej bej ça duash telefonin na le rahat. Më kanë marrë letra tëra vlla policat. Më mbajtën 24 orë, kam dhe gjyq nesër në darkë. Nesër në drekë kam gjyq. Inshallah fitoj se futëm brenda. Ja, prit tregoj letrën. Nesër kam gjyq a çuna. Kam gjyq do më fusin brenda. Qa s'man mend e pallosh, ja. Kam dhënë dhe datën këtu, ja. Më rranë policat çuna futën karate, unë se mbajta dot veten ju çova si bojo kushi. Unë s'u dorëzova vlla ata më kapën më rranë. I thash unë qa keni vlla unë jam turist. Qa u bëra unë juve na? Më kanë thyer hundën vlla, më dhem hunda. Futën grushta vlla, vdiqa. Po unë s'u dorëzova vlla, thash viva Albania. Qa të shoh? Po regjistrimi nuk e di ça më bën vlla. Mua më kishte rënë thikë vlla. Vetëm polici u zgjova unë. Po çuna ju pat gjë ça më rranë mua ata? Ju pat gjë ça më rranë policat se unë s'pash gjë vlla unë u zgjova në polici vlla. O çole si ti, ti pe gjë ça më bën policat se unë isha në gjumë vlla, më kishin rrahur, më kishin rënë thikë. Jo, u mbyll live-i, e mbyllën ata legenat. Pa dje ju çuna? Po të gjundë me shkop gome. Ma thyen hundën barbona dhe u s'pash gjë vlla. Qa thua vlla, ju e pata vlla? Sho si më kanë bërë legenat. Legenat e mutit. Po bëni çik like çuna. Nuk dorëzohet lungare. Po çuna u deha shumë mbrëmë unë e pranoj vlla na falni. S'kam gjë me Flori Ufiçal, në çuni i mirë çuna. Më kapën krizat. Kapën krizat se do, e pash me ujkën e Cërrikut, Shijaku ça ishte i Barboni. Flori e çuni i mirë çuna. Nuk kam gjë me Florin, e çuni i mirë unë u fiksova kot. Më erdhi inat se e pash me ujkën e Cërrikut, ça ishte i Barboni, ai plera. O Barbon thot ky nuk ka rrahur njeri. O çuna më rrahan polica apo jo se ja dy grushta e nga polici unë. Je rrëzuar, ku rrëzova Allah? Shikoj Allah, më kanë bërë gjak Allah. Shumë e fort kjo dhimbje Allah. Në shkop gome po t'gjunin, po t'gjunin nga kembët. Pa mdej po më dhem kema mua Allah. I thash unë jam Albania Allah. Qa malli keq thot ju Allah. Re te shkallët e hotelit, dy birra një salçiçe. Bëni çik like ja burri dheut. Rasi Marta, anonim. Petrit Loku show, Petrit Loku, ça është ky vëlla? Petrit Loku. Petrit Loku show. Po sol ça po bën ti? O drit. Isha në burg, kam, kam gjyq nesër në orën 3. Ça është ajo? U futëm në burg. Të fut, e ku je aty tani? Jam në hotel se më ndoqën nga hoteli. E, ua, e mram ça ndodhi? Më morën më rranë 7 polica. Të kanë vra kështu, të kanë, kanë vra? Po, po. Më kanë rrahur këtu, shikoj, më kanë bërë copa me shkop gome. Ua. Ua lungo. Për zotin. Edhe I thash unë ça keni me mua. Unë jam me Ronaldinho, i thash me Messin, me Cristiano Ronaldon. Pastaj ata po qeshnin, nesër kam gjyqin fiskali. Ça është ajo? Me prokurorin. Pse i thash unë se bëre zhurmë te hoteli s'ke pagu picën. 20 euro. Ku ti gjë unë ça bësh? Ti po i thojmë një puj. Ti thot njeri. E di, e di, të kam pa. E pe ti? Kur më ranë? Jo, kur të kanë rrafur, jo, po deri kur erdhën aty dhe të morën atë çantën, që ishe me Olsin. Po ashtu s'ban. Mua më ra të fikt, s'pash gjë unë se më futën karate. Më futën karate, ta që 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 ke pështu i herë lunga. Për zotin, ça të bëj unë më zuri vera. E po kishe pi, ishe bo mra... Tap! Ça të bëj unë tani, Allah? E po si më the mua ti tha i shife tha soli tha. Ti tha je me tre veta tha live. Mrem, kur u futëm me live të lujt mram, ishim unë ti, Olci edhe Peqinci. Edhe the ti, ja tha soli tha kjo tha është me tre veta live. Po, ti më sulmove dia po macja, kush sulmoi mua? Jo, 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 jo. Ma, no, no, s'kam sulmuar, jo, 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 jo. Macja, macja. No, no, no. Më nxiu jetën macja, macja dhe ujku shijakut, i, i, i cariku. Të kam gjanun ti na ujk. Ti, Qa keni Lungo. E tani ça do bësh Lungo, do kthehesh, do kthehesh nga atje? Do kthehem, do shkoj te favela. Mu ku është Adriano? Kush është Adriano? Adriano Imperatore me Interin. Do vete nesër mu në mes favelas tek pull do vete. Nuk e di çuna, bëra më ta bëjmë, unë ta zari di çuna dhjeva në i muhabet, vetëm me Olsi mos ta kem dhjerë çuna, se me tjerë s'po ma ndjen Allah. Mos Ore, bëra ti një ashtu gabim me ma- Olsin e çuna. Me atë çunin, me atë çunin që kërkoje Luanin tjere. Ore, mos kam bërë me Olsin një gabim, se Olsi më ka respektu, mos e dhjeva me Olsin për zotin. Nuk e di, nuk e di, po. Jo, vlla, po të Mario Çami s'quhesh asgjë mos e vri me. Se është Azari çuni mirë, kam respektin më të madh e kam si vlla. Mos bëra një gabim me Olsin vlla. Përshëndes Olsi Azari dhe Semi Dubai e çuna, asnjë tjetër s'ma intereson fare. I përshëndes Olsi Azarin dhe Semi Si kishte emrin ai që kërkonte Luanin? Medi, Medi, Mediseni. Po, po me Medisenin ça kishe ti o Lunga? Medi i ka gjujt Kebe Romës 16 ke, më vjen inat se Kebe Roma më ka sharë mua nga familja. Dhe Medi Seni, qofse ka respekt për mua, nuk shkon i gjun atij barbonit dhe ai më ka sharë mua nga motra, nga familja, nga çupa, nuk meriton respekt ai. Po Medi Seni është çuni... Po në rregull, po Medi Seni ça ka lidhje këtu, është çuni mirë. Se i gjuajti Kebe Romës barbonit. Se i gjuajti Kebe Romës barbonit. Po jo. Çava gjellë Nazari, o ta zona, e dua shumë. Erik, grazie. Po mat, o ti, dukem shumë i vrarun këtu, më, më kanë thyer hundën e genat. Më dhem hunda. Se di me ça ma gjujtën me shkop, s'maj me më kishe rënë fik. Sa inat ka ardha i Medi Seni ka gjujt Kebe Barboni, sa inat ka ardha dha. I ka gjujt ati Kebe Barbonit që më ka sharë mua. Sa inat më vjen a dha. Ç'ne Medi Seni gjuan Kebe Barbonit më dha. Ati mbeturinës. Se nuk vjen inat a dha. Erik, grazie. Hajde, tap, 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 leni komente. Se bete Çapën e tona. Like, like, Grupin e like. Çapos. I bëri gjitha për show thot njeri këtu, shoki plera. Ky është mashtrues i bëri tre për show shan tjerë për gifte. Ty mbeturin muti me kem ngatron mua ti moj mbeturine. S'ne unë të bëj për gifte moj moj z... Ik moj z... Të kesh turp ti moj barbone. Me kem ngatron mua ti moj të lyp për gifte të bëj unë show. Unë u dea nga qefi. Thank you. Tigrit. I pas kam kërkua mall policave, prandaj futëm brenda. Të goditi hotelit me shkelma. Kush ma rrahu çuna se s'më u zgjova te burg, më kishin vënë pranga tare, më kishin vënë O Lungo, o Lungo. Pranga, U kërkonte mall policisë ky e mram. U kërkoje mall policive, Kush e pa more. beton. Për zotin, u kërkoje mall policisë. Mos u tall. O, thote, ore thote, don't touch me, and don't touch me. Sa i vete dore kështu, ky, o don't touch me, o albaneze. Pa beton, me. me. Don't touch me. I shkreti Lungo, shife si e kanë bërë, o Lungo! E di sa keq po me vjen o Lungo? E goditja i hotel hëshi. Po jo, ore albaneze jo, se ishim duke pa. Ti që kishe pijen. Sa ke për në është azaj, pas gjella, unë shaba gjella. Me dhiva me Medi Senin dhe Medi çuni mirë, se çuna pa për kryta. E mora inat Medi se i gjujti ati barbonit dhe çuna. Medi qik inat Allah. Sa inat Medi kishte gjujt kebi ati barbonit. Ai më ka sharë mua nga familja, nga motra. Ti mace të gjush të gjeti, hajde ti mos na çaj bythën. Hajde mace se ti je shumë. Thot këtë tjetëre. Allah. Gjë me Flori diri. Meri, Mëngjesi, Moncler. O, Soli. O, Sol. Lali. O, Sol, për që të bëjmë? Internetu, la. Dy bime salcice. Nuk ke internet të Lali. Internet no bueno, o lungo. Tani. Tani, tani kam, tani kam. Prit, mos.